Mirëmbrëma të dashur miq, jam këtu me kolegun tim Roland Qafogu dhe me politikanin Fatbard Kadilli. Mirëmbrëma të dyve. Mirëmbrëma, faleminderit. Kënaqësi që jemi. Nuk po bëj hyrje të gjata sepse vetë situata është e tillë që ne bombardohemi çdo minutë me lajme dhe nuk di nga ta zësh më përpara, ata zësh nga McGonigal, ata zësh nga lufta për vula. Megjithëse po e zë nga lufta për vulën. Si duket situata? Dramatike duket, sepse pavarësisht se ç'flasim, ajo është puna e komisionerëve në fund të llogarive. Vërtet është një avantazh që ta jep vulën, sidomos në garën elektorale, sepse ke mundësinë të përdorësh komisionerët. Po për mua nuk është motiv serioz lufte. Vula është një mit në thelb. Një forcë politike cila do e qoftë nga dy pjesë të PD-s, që do ta marrë i vulën, do ketë një avantazh të momentit, por nuk ka avantazhin ta zgjesoj arsyet që pse ekziston pjesa tjetër. Dhe pjesa tjetër që nuk do marrë i vulën, kush do e qoftë ajo, nuk ka arsyet të zhduket nëse vërtet ka besuar ke arsyet që i kanë çuar në ndarje. Pra, e thënë thjesht, PD-ja nuk u nda për vulë, as për flamur. U nda për disa arsye politike. Nëse njerëzit i kanë të arsye politike, nuk ju duhet vula. Sta dha gjykata vulën? Shko regjistro partinë urgent, vazhdo aksionin politikë që se beson. Ju jeni një politikan idealist që flisni kështu, po unë mendoj që Berisha që po rropazet për vulëm, jepni flamurin, e ka shumë të qartë që është një brand i krijuar në 30 vjet. Atë edhe për është një avantazh i vogël, nuk është një avantazh që të një njeri jeton politik për arsyet e veta politike. Po janë edhe komisionerët brenda ata që do të mbrojnë. Do jenë këtë radhë, s'do jenë erën tjetër. Dhe Berisha si njeri me betejë vendimtare e shikojmë. Po Berisha di shumë mirë që nuk fiton edhe me komisionerë dhe pa komisionerë. Sepse nuk ta bëjnë komisionerët rezultatin. Ata të ndihmojnë të ruash rezultatin. Po edhe marrin edhe partitë vogla e u marrin ata. Patjetër, dëshirë për të rrit në një votë është aty, po nuk është se ndodh më ajo që ndodhte dikur në proceset e numërimit dhe të votimit. Megjithatë, ka të paktën nga 2009 jam i bindur që nuk ndodh me sistemin si e kemi kopësitur që të vitet në tavolinë. Mund bëhet një gjë e vogël me mirëkuptim palësh, por nuk besoj që Partia Socialiste do ketë interes kësaj radhe që të favorizojë njërin kundër tjetrit, siç e kishte në informacion në 6 mars. Megjithatë, ka një unë e kuptoj rreshtimin e Bashës dhe të grupimit të tia me dëshirën për të mbajtur logon edhe vulën. Këtë të Berishës nuk e kuptoj. A thua do ta shtyjë kjo në një përqafim me Metën? Pse kërkon vulën ai unë me përsërisë Shmit dhe Berisha luan me mitet shumë fort. Berisha është më i fortë realisht në strukturën e partisë. Duke marrë dhe vulën, merr dhe avantazhin relativ. Duke marrë dhe vulën, merr dhe mitin që ja mua më takonte e vërteta, un fitova, un kam të drejtë. Por ai e di që kjo s'ka për t'i shtuar asnjë vot. Ato që do të dalin sondazhet sot pa u ndar vula, ato do janë rezultatet nesër. Un nuk shoh në një dinamik që të ndryshojë rezultatin në rritjet në mbështetjes së Berishës apo në rënjet në mbështetjes së të Berishës. Është e njëjta ngjarje që ka bërë që kur i është futur aksionit me Foltoren. Nga ana tjetër Bashën e shoh me grupin e vet me Alibenin, shoh në rrudhje. Heqja e vulës edhe mund t'i rrudhë më tepër. Por unë me ata kam një pikpyetje të madhe. Ore, pse janë ndarë nga Berisha? Për vulën? Se më tepër përgjigje pres nga ata. Nëse do ta humbasin vulën nesër, do heqin dorë nga arsyet e tyre politike? Nuk besoj. Po gjithsesi bie që s'kan përjashtuar njëri nga PD-ja. Atëherë nëse ata domethënë me aktin e përjashtimit të Berishës ata përjashtuan veten, i bie me këtë. I bie që nëse ata tërhiqen nga loja e tyre, do të thotë që nuk kanë besuar kurrë në veprimet që kanë bërë. Ora pse u nda PD-ja? A do të rinë arsyeve të veta politike? Ta zëm se humbin dhe vulën, do vazhdojnë të bëjnë politikë ta njërën, apo do thonë, na fal doktor, po kthehemi këtu se pas kemi pas gabimin e gjykata, të dha ty të drejtë. Por nuk u ndan për gjykata, këta u ndan për arsye politike. Dhe arsyet politike janë atje. Njeriu mund të heqë dorë nga arsyet politike, por arsyet nuk zhbëhen se heqë dorë bardhi nga arsyet politike. Se unë kujtoj një deputet që doli me hunë dorë ke dera PD-s, ti bindë atyre deputetëve që ishin jashtë. Pastaj ata jashtë, që shpëtuan nga huri, një vit mbrapa mbledhin firma ta bëjnë kryetar të grupit të tyre këtë. I mblodhën? U përpoqën një pjesë i mblodhën. Mblodhën. Se arritën, po qëllimi ishte arsyet. Nuk u mblodhën ata për të cilët luftojnë me hu. Arsyet politike janë atje. Deputeti lëshoi hurin, mori firmën. Lëshoi arsyet. Nëse, kjo është një mungesë. Ky është totalisht rënje politike. Tragjike e ideologjisë dhe e formimit. Rënje moralit politik. Ora, njeriu ekziston për një arsye atje. Një forcë politike, një politikan, duhet t'i japim përgjigje një pyetje. Pse je atje? Ora, për çfarë ke dalë atje? Se është një vend bosh apo do të
Janë 10 po bëhesh 11. Unë besoj në disa ide, në disa parime, mira keq, janë ato që kam zgjedhur ti besoj, janë ato për cilat kam zgjedhur të sakrifikoj diçka, por unë nuk mund të heq dorë. Si e shikon projektin tënd politik, më afër Berishës, Bashës apo asnjërit prej tyre? Megjithëse fatkeqësisht nuk u votua dhe është në momente lufte është e vështirë të dëgjohet zëri arsyes. Po doja humbi një shans të madh në 2021-shin. Krizat dhe janë edhe shanse. Kinezët bile kanë të njëjtën fjalë, si të përdorin të njëjtën fjalë për krizë dhe për oportunitet. Ishte një oportunitet. Unë i bëra një propozim partisë, partia nuk kishte gatishmërinë të shifte nga e ardhmja. Tentoi të shifte nga e shkuara. Shkuar. Dhe me çarjen më mbrapa, se në fillim mbështeti Bashën, të dy Bashë, Berisha dhe Basha ishin tok, me çarjen mes tyre përsëri zgjodhi dhe më keq akoma, shkoi edhe nga Basha, shkoi ke Berisha, pjesa më e madhe. Sepse në moment krize i kapi dëshpërimi dhe dëshpërimi nuk e gjetën përgjigjen e ndryshimit tek e reja, kushdo qoftë ajo, jo unë, dikush tjetër. Po e gjetëm tek e vjetra, tek foleja, u mblodhën edhe njëherë kruspull në guackën e vjetër të Partisë Demokratike. Me të vjetër nuk ka të ardhme. Unë jam konservator në besimet e mia, por konservatorizmi nuk është të futesh në guackë. Konservatorizmi është vlerat e të shkuarës, ti kesh me vete dhe ti përshtasish në zhvillim. Kjo është ajo që mund të quhet sot konservatorizëm, se e përdorin shumë këta, sidomos grupi Berishës, domethënë që njëri ishte liberal, pas e bëhet konservator, njëri zogist, njërë fanolist. Është mjeshtur për... Dhe harin e beson edhe vetë kam ide në momentet caktuara. Gjithsesi, është një kameleon politik i klasit të parë, përsa i përket transformimit të ideve të ti. Prandaj nuk më shtet projekti, por unë jemi bindur që kriza nuk ka kaluar në përdo, dhe kriza do jetë e gjatë. Dhe do vinë përsëri njërzit të kato ide politike. Zoti Kadilli, unë e kam shprehur opinionin tim që PD-ja siç e kemi njohur nuk do ekzistojmë. Do kemi një konfederat ndarje shumë djathta, do kemi një aleancë djathtiste, do kemi një lëvizje të re popullore nga këta politikanë, e di çfarë më shqipe mua kur thonë, siç po del ndonjë politikan i ri, sikur ore edhe po doli politikan i ri, kush ka pesë marë mend në kokë, një të ri që nxjerr nga vonë, nuk e voton. Nuk e voton se nuk e di se çfarë është ky projekt. Nuk kupton? Unë dua ta provoj njëherë, ta shikoj që ka kaluar në politikë, është bërë drejtor, pra një fat administratë, ministër, është njëri politik i cili ka marrë sa vota, pastaj i jepet vota atia. E shikoni ju këtë që figurat të PD-s do ndahen edhe do krijojnë më vonë një aleancë e cila edhe mund ta rrezikojë të majtën. Fatkeqësisht PD-ja po shkon drejt një thërmimi, në gjykimin tim, shpresoj të mos ndodh. Dhe vetëmja shpresë që kam që nuk ndodh, është sepse ata që kanë ngelur tani në PD, rrotull Berishës, e kanë dorëzuar lirinë e tyre për të menduar, kanë dorëzuar gjitha arsyet e tyre dhe janë rrafshuar, nuk ekzistojnë. Arsyeja pse ata ndodhen atje është aftësia për të mimikuar Berishën. Ose me mimik dhe me xheste, ose të paktën me fjalor dhe me veprime. Përdorin të njëjtin terminologji, të njëjtat fjalë. Pra ty është rrafshuar dhe asnjë nga ata që janë atje unë nuk shoh se ka ide politike dhe kurajo politike. Tentuan ata që ishin krijuar si figura në periudhën e 97, po themi 2013-s, ato 16 vjeçar, 8 vjet opozit, 8 vjet pushtet, kam parasysh zonjë Topalli, Patozi etj. Edhe ata, nga që kanë qenë sponsorizime me emrim të pushtetit më Berishës, kur dolën më veten, nuk e dhanë dot idenë re politike. Nuk e krijuan dot projektin e ri politik, por gjithsesi kanë autoritet të investuar. Dhe falati atësaj që thatë ju që janë figura, të cilat krijojnë vorbullën e tyre individuale, por jo politike. E kanë mbi raportin e besoj se besoj individin, po jo idet se çfarë thonë. Se e ka të vështirë një njeri sot të thotë çfarë beson Josefina Topalli. E ka të vështirë të thotë njëri sot çfarë beson Asil Patozi. Jo, sidomos rikthimi Topallit u rikthye. Patozi e tregoi një lloj qëndrueshmëri individuale përsëri, por nuk ka ide të re politike. Është thjesht një un jam një burr i ndershëm, i mirë, përpiqem, e mendoj që PD-ja nuk duhet të shkonte këtu apo aty, por nuk e par një platformë politike, një skenar politik se si ringrihet një forcë politike e djathtë. Si do? Mbase nuk do ta ringrej ai, pra, sepse ai pësoi kjo dhe Topalli pësuan një zhgënjim të madh, ajo do të thonë ndërprerja e karrierës së tyre në zhgënjim karriere ishte. Në mes të natës. Edhe mua mund të prek karriere, po nuk ka që dorë prej karrierës nga politika. Vazhdoj të mundohem të prodhoj argument politik, të prodhoj platformën politike, manifesti politik është aty. Është një ide politike se si ngrihet Partia Demokratike. Dhe ajo ka reformimin total të forcës politike.
Dhe kur unë kam shpallur atë si manifest, kam thënë, jam për të krijuar një parti demokratike të ndryshme nga ajo e Bashës dhe e Berishës. Në kohën kur akoma Berisha nuk ishte nëngrata, kur Basha dhe Berisha ishin mjaltë e sheqer me njëri tjetrin, pse? Kishte mbaruar ai cikël që ju that pak më parë, e sigurt që çfarëdo që tjetë nuk do jetë Partia Demokratike që ne njohim. Kjo Parti Demokratike që është sot është jo dhe jam dakord. Kjo Parti Demokratike që është sot është Partia Demokratike 97 e mbrapa. Nuk është Partia Demokratike 91-97-s. Nga 91-97-a pati një trukim në 2005-2013, por nuk pati përmbajtjen e 91-97-s. 91-97-ën parti ishin aksioner ata që ishin fillestarë të partisë. 97-ën mbrapa s'kishte më aksioner. O ja u bleu, ja u vodhi. S'ka rëndsi, grabiti, vodhi, i sundoi, është punë e tij. 97-ën mbrapa është kjo parti e frustruar, vazhdon të jetë e frustruar që janë 97-a. Vazhdon të ketë bindjen që pos bëri një protest, nuk e kupton. Është ata që dalin para pasqyrës dhe thonë, jemi krehur, po jemi krehur. Para se të dalin në rrugë. Edhe PD-ja pos bëri një protest, numëroi sa veta ka, nuk e kupton forcën e saj. E ka akt vetë konfirmimi. Pohon veten kur e sheh veten protest. Pse s'ka bër? Çdo ditë. Si? Po vjen apo rrugë çdo ditë. Pa patjetër. Sepse aksioni politik vdiq. Vdiq në momentin që u kthyem ke e shkuar. Okej. Okay. Nëse uzurpova më shumë kohë. Jo, është një bisedë më tepër për të arritur, për të kuptuar situatën, sepse sinqerisht lënd në momentin që ulem për të bërë skaletën e emisionit, them ç'a do themi më për PD-n? Është Berisha aty, i cili nuk jep asnjë opsion. Janë edhe disa të cilët kalojnë, siç thamë, pe njeriu me hu, nga një vend në një tjetër të kam frikë se do kthehet në tani un s'pari e vlesoj shumë që ke thirrur Bardhka Dillin sepse po quaj një mungesë prej disa muajsh të ti, duke munguar ai në fakt ka folur pa artikuluar asnjë fjali, asnjë fjalë. Pse? Duke e njohur dhe shumë personalisht, madje kemi bërë debata gjata në studio dhe jashtë saj, siç e tha edhe ju që ky idealizmi i Kadillit ishte i herët, ishte i çartur në njëri, thoshim, ore a je në vete, i thash njëri, kapa, ore a je në vete me këtë që po ndodh, jo po pikat e degalogut të famshëm të Kadillit etj., që i kemi trajtuar, besoj edhe ti. Dhe sot, për hir të vërtetës, ne po kthehemi te Fatbardh Kadilli. Ti ke bërë një gjë shumë profesionale që ke ftuar sot Kadillin. Lajmi sot nuk është protesta që do bëhet të enjtë edhe në 3 mars, por lajmi është që rikthimi i Bardh Kadillit dhe idesë së Bardh Kadillit. A ka mbështetje sot? Unë përsëri them që mbështetje përsëri nuk ka. Ti jemi realist, sa do ne ta duam mbarë. Afrikë qytetaria është... Por, pjesa që... Në sa do lojë rështime. Jo, dakord, po pjesa që kupton më shumë se sa ata militantët atje që këshin marat birën dhe thoshin që... Nano ik, jo, a i tha nano ik e nga të rojë dhe emri. Nano ik, bra, po. A i tha nano ik. Dhe dhe pjesa tjetër, dhe dhe që nuk është militante, që nuk është e konturuar të partia, nuk është e disiplinuar atje, po pjesa e lirë, po themi, qoftë edhe studentët, qoftë edhe pjesa intelektuale, po edhe ne gazetarët e kuptojmë që ajo që është e ardhme e Partisë Demokratike është dekalogu i Fatbardh Kadillit. Nuk ka vota, nuk vjen pushtet, po tani edhe këta nuk po vinë pushtet. Lant, ti je përveç se gazetari edhe historian, dekalog bëri edhe Mitat Frashëri, që është dekalogu i Ballit Kombëtar, i cili është një program i shkëlqyer, na thon të drejtë. Sa i bukur është. Po pra, është një program i shkëlqyer. Lexon Knaq. Po, faktikisht, balli kombëtar, mirë keq, shkoj drejt humbjes. Humbje për ballë komunistët, të cilët ishin më të qartë, dinin, formulonin 5 fraza që t'ja çonin elektoratit të vetë, t'ja çonin njerëzve, Luga e Floririt, do ham të gjithë të barabartë, nuk hynë në filozofinë e Mitatit. Ndoshta është edhe drama e njerëzve të elaboruar, të shkolluar, edhe që e mendojnë një Shqipëri ndryshe. Mos do pësoj të njëtin fat, nuk i uroj mërgimin e kërë parasysh, por projekti politik. 5% ishin këta, dja 10, dja 15. Masa e njëzë ishë shumë e varfër dhe shumë ignorante. No, do të themi këta. Sot nuk është kjo. E djathta ishin belerët dhe ata patën shumë probleme. Edhe bashkëpunimin me pushtusit. Dhe më rënda, kjo, pa ta zditën të bashkëpunoni dhe me njëri tjetërin. Po kjo autorit dekalogut që ne i kemi lyre dhe me gjak duart.
Fatbart Kadili nuk e ka lëyrë me gjak as me shtëpim. Jo, problemi është që në demokraci ky mund të shpresoj, Kadili mund të shpresoj për një 5% i cili bën diferencën, se me 5% ndahet këtu. Ide shumë e bukur. Kjo po u them që ky është problemi është kush e përqafon se. Ky është më kjo koncepti i këtij dhe idealizmi i këtij është më lart se ky 5%. Për mendimin tim, mënyra se si do ta organizoj bardhi pasaj këtë pjesën masive, se aty është pasaj, është ka teknika që ky duhet t'i përdor. Sepse kur ne kthehemi, i kam thënë unë, ore, ai mirë i kam thënë, çe ke këto budalliqe. Sot ne atë po kërkojmë, sepse protesta çfarë? Protesta më e madhe ishte në Korrik tani. E Korrikut ishte më e madhe se sa kjo që thanë. Dhe ka një inflacion tani. Kjo do jetë më e madhe të mëdhenjë. Ore, sa herë kemi gjuar këtë ne? Ashtu. Tani, edhe Basha e thoshe këtë dhe vetë Berisha. Dhe tani na del një video erotike, që ta luajnë tani që me këtë do plasi. Tani. E ti që më nisin mesaj, do më thunë, a, është e vërtet video erotike, se të Berisha i ka të vetat këto shpiket, video erotike ka... Po mi më jata zëmë, se edhe unë ashtu e besoj, që nuk është. Po jata e zëmë se është, po pëse me video erotike do rëzdoj që Berisha. Jo, vetëm kjo, po ti shikoj një diçka tjetër, kam një video erotike, ore ke një video erotike, ky është problem i atë që ke me burin, që kam me burin ose kruan e vetë, nuk është problem i shqiptarve kjo. Do të bëj një pyetje se mes kolegë shumë. Kishte audio një kolegu yt edhe im. Po. Ku është? Ke parë gjë ti? E tronditi. Ku është? Se e ka mu një gjë, po... ja. A i që e ka, o e publikon, o e qënë prokurori, dy gjëra në tani. Që ose ti ke një prova nuk është për ta mbajtur në xhep. Prova është për ta çuar atje. Ose pasaj është personale dhe ti thjesht e përdor për presion. Okej, po ti si e shikon këtë projektin e Berishës. Me sa shohë, unë ka një lloj deja vue, a i po përpiqet që të, me ata pak që i kanë betur 200-300 militant, të kryoj atë rutinën që kryoj në 98-ën, që dilte për ditë në bulevard, për ditë, deri sa ndërkombëtarët e pranuan si interlokutor. Që thanë, okej, ky që në ka opozita, ky pas kanë... Me tjetët metoda do arrisht njëtët rezultate? Po. Në bas 20 vide? Po. Ja, nuk ndofë kjo. Është një, drejtori komunikimit të Donald Trump, historia nuk përsëritet, rimon, po, thot ai, rimon, është edhe ka gjetur bukur ti, por nuk përsëritet historia politike. Nuk mund të ndodhe. Ai kuptojnë dhe vetë ata që kanë një ngërç. E kemi thënë, grupi parlamentar ka 52 deputet. Ata numërojnë me sforcë 25. Pra ata s'kan gjysmën tani. Se mirë Engeledi ka 5 veta. Po, pse si ke marrë ti 47 të tjerë? Po ti ke 25. 25 me sforca, po e zë 25, e 20 më rezultojnë mua. Kemi marrë një ditë, po... Me shifra vetë, jo, Edmond Spas, zyrtarisht e ka thënë 25. Po janë 52 grupi, ti kur nuk bëre grupin e deputetve shumicën, dhe s'ka arritu të gjysma, si do të bësh ti gjithë partinë? Një pjesë e mirë e tyre janë të rritur nga Berisha, janë produkti Berishës, i sponsorizimit të Berishës. Produkt ekskluziv, po ti merë Jurida Tabakun, Enkele Dalibe, janë produkt ekskluzive të Berishës. Po, lere pasaj Luzim Bashën. Pasaj pjesa tjetë pasaj që do këthejt Luli, a manore se mësë nuk këthejt Luli dhe pasaj... Ajo është pasaj për qeshën fare, Luli bën mirë të rikë shu dhe edhe kur del skandali me Gëni Galit nuk fletë, sepse i duhet të japi përgjive të bërgjë burimin e parave dhe shuhet e gjithë dilema e asaj historie të Muzimit. Ku është burimi i parave? Se dakord... Të lobimit e Gaddafin. Po, aty është tani. E ka bërë Rama, e ka bërë Goni, Goni Shqiptar dhe Goni Amerikan. E lezove që i pas kanë marë 15 milion njërit dhe 15 milion tjetrit? Lera, jo, është skandal. Jo, për jo, nuk e dija nëse e ke lezuar, ka dhënë konferencë për shtypë këto dit, ka kaluar këshu shefi FBI-së. Dhe ka thënë, a i, e para, një, nuk kemi spionazh, dy, kemi korupcion, emir kriminalistit Shqipëris, del vetëm në një rast, që për mua, a i nuk më ka raportuar që ka pasur mardhënje me kriministrin e Shqipëris. Ka që tani, shefi FBI-së ka dhënë konferencë për shtypë në Washington, dhe ka folu për gjithë çështjen që ne po e anatemojmë shumë. Sigurisht, aty dosja mund të ketë shumë, po unë nuk mund të hamëndësoj që shiko se kanë ata gjera këtu, nuk ka mundësi. Jo, kjo nuk është korrekte. Korrekte është ajo që në fakt edhe Rama duhet dali, duhet përballë, dhe këtë nuk e di kush i ka thënë njëri që mos dile etj etj, por Rama është përballë me gjëra dhe më ordinere, jo me këtë që duhet të sqaroj publikun. Kam frikë se më tepër ajo
nga që po pompohet, nga PD-ja, po nejse kjo është një që unë doja ta zhvillojë më vonë, po nga që po pompohet nga PD-ja më tepër, po bëhet një kauzë politike për konsum të brendshëm se sa kanë. Po pse nuk e përmend, pse nuk e përmend konferencën për shtyp të shefit të FBI-s PD-ja? Katër ditë kjo. Po si intereson. Do ka shumë anomali. Marrë vetëm një rast, ju përmendët hetimin për Bashën, për punën e parave ruse. Berisha del dhe thot, Rama investigoj për atë, po ajo nuk është sa jes. Se lë hapur, akoma sot thot që unë dyshoj fort që janë para ruse. Por, Rama bëri kurth për Berishën, cili se ekziston fare në, në diskutime. Pra, non gratën e paska sajuar. Jo, në qëse me gënë galë nuk del fare. Pra, me ke Berisha, pa të vërteta që në sukseshëm. Me Bashën, me të vërtetat supozuarat parave ruse, nuk qenë suksesshëm. Pra ka sforco. Po unë ngrit komisionet i morë të jumë. Jo, kjo ishte më rënda akoma. Po pra, unë ngrit komisionet i morë, unë ngrit komisionet i morë, pik, më rënda. Financiar. Po? Kanë parë gjithë faturat, dokumentat, gjithë. Ja thash, në finans. Tyre kolegve që i kam miq, ishë janë këtë i komisioni, thash, patat fatë që nuk ju vuri për parat firmostit në i relacion që e kapët Bashën me para ruse, se sot do të agëltisin atë që... Ja, ja, ajo është pari komision me sa di financiarë në historinë e Partisë Demokratike, nuk di, unë nuk di. Ska pikë sens. Unë nuk di, por ajo është shumë e thjeshtë. Rikthehemi te edhe te PD-ja, sepse me goni gëllë është më tepër se sa një teknikalitet. Do më thënë, a ka dhënë apo s'ka dhënë, se gjithë që që këtu pështrojët, a ka dhënë para Rama. Me gjithatë mua, ajo që më shqetson është rënja e kauzës Partisë Demokratike, se të rishtë të merësh me 225.000 dolarë, që ikën a i dha, si dha, gon, neza, këti, dhe mpleksja e gjithë klasës politike shqiptare që qojët Ilir Meta, po e kam takuar dikpur këtë, pasaj qojët... Kush nuk do të takon dhe më tani? Më mirë, si, më mirë, ore... Ti ke qenë në funksione dhe... Vëllajnë e ti e kam takuar i cili ka qenë një djali shkëllqyër dhe Gimi. Ka vdekur, të shë Gimi. Gimi në unë e kam pasur një mikë dhe shumë e vërtet, ka qenë një unë nuk e njofë, nuk e njofë këtë, po... Jo, asë nuk e njofë. Kur ka qenë ministri të jashme, ka qenë një djali rrallë. Shumë e vërtet. Edhe, gjithsesi, duke u këthyër prapë që është e së Partisë Demokratike, unë e ndoj që të shti jemi në fazën e jo të dekompozimit të saj, po jemi në një fazë ku Partia Demokratike tashmë s'ka edhe ngjyrë. Imagjino mitingun e fundit që bëri, se ne folim për mitingjet, në momentin që mori pjesë Ilir Meta, heshti gjithë sheshi. Dhe mos harojmë që ata janë militantë që bërtasin edhe me komandë, Bolt ju thua që bërtit. Jo, pati një detaj aty që Belin Kliçi filloi fjalimin pa ardhur Ilir Meta. Nuk e di a kapë këtë. Po. Kapë këtë? Po, po. A të thotë gjë kjo? Shiko, s'është vetëm kjo, më kupton, është mua më kanë thënë udhëheqës të forcave të cilat janë aleate me PD-n, që thonë që kur i themi që hajde dalim në miting, thonë kur është ai më bëhet uthull. Thonë, nuk... Mira, aleancat që bën Partia Demokratike dhe opozita, doon nuk mund ti as ti shpërfillësh. Ata kanë pasur nevojë për Ilir Metën dhe kanë qëndruar në pushtet 4 vjet për Ilir Metës. Okay. Qose shpërfillin këtë pasaj, bëjnë autogol, për vendimin tim. Mendojnë që do funksionoj aleanta, Bardh? Nuk ka funksionuar dhe ka përvoj historike. Unë preferoj të drejtojmë faktit dhe jo mitit që kryohet. Berisha ka ndjerë që nga referendumi në 94-ës që nuk e kam me vetë elektoratin shqiptarë. Po të shikosh rezultatet e në 94-ës, janë përsëritur në mënyrë sistematike në çdo palzgjedhje. Po heqim në 96-ën, dhe në 97-ën se s'po i quaj zgjedhje. Marim nga 98-a referendumi, 2000 zgjedhjet lokale, 2001, plus minus i shumë i vogël. Referendumi ndau Shqipërinë në pro-Berish dhe anti-Berish. Sepse ishte një sjellje politike, nuk është thjesht një politikan. Kjo sjellje politike e ka mbyllur ciklin e vet politik. Nuk mund të prodhoj më shumë se çka prodhuar. Maksimumi që 2005-a, kur për hir të vërtetës ne duhet të themi që votat për kandidatin e djathtë janë 150.000 më pak se sa votat për kandidatët e majtë, po t'i marrë se doli me 6-7 kandidatë e majta, pra PD-ja ka qenë, dhe gjithë opozita, se kohë ka qenë 10% më pak se e majta. Por, merte kandidati i PS-s, i PSD-s, i agrares, i PBD-njës, gjitha këto ishin forca politike në qeverisje. Uhoj të balotajit. Dhe 20 vëndet vakant
që jepen me proporcionalin, janë ndarë 22 për të majtën dhe 18 për të djathtën. Pse? 1.500.000 kanë marrë pjesë votim, 150.000 vota minus kemi qenë ne. Ne, na pa zoti, mund të themi edhe kështu, që Fatos Nano, në thonjza u çmend politikisht dhe nuk donte asnjë aleatro të vetes, nuk donte ndante pushtet me askënd, dhe tjetra, ne kishim një 8-vjeçare në opozit, po, një 8-vjeçare në opozit, që rikuperoi shumë moral PD-ja, sepse po. Berisha kishte mitin e të ndershmit dhe mitin e seriozitetit. Shumë saktë. Këto dy mite nuk ekzistojnë më. As ndershmëria, as serioziteti. Sepse në datën, mos gaboj, 10 tor 2006, takoi Fatos Nanun pallat brigadave dhe tha, akuzat që kanë bërë kanë qenë retorike elektorale. Pra ky nuk qëllumi kombit siç e dija unë. Po ky që nga buri mirë që ne deshëm dhe president. Vdiq morali politik aty, vdiq serioziteti politik. Dhe vdiq dhe ndershmëria në atë ditë. Që atëherë filloi në fakt. Atëherë ka pasur po e bëj pyetje kanë për gjithë demokratët. Ka pasur vit më të mirë Partia Demokratike se 2009-ta, 4 vjet në pushtetin më të suksesshëm, një qeverisje më të suksesshme në rezultative, flas. Dy fishim rrogat të arsimtarëve. Në këto 30 dhe prap në këto vite demokraci dhe prap ne dolëm 10.000 vota më pak se Partia Socialiste si sigl. Ç'a do të thotë kjo? Njerëzit e kishin me Bart Kadilli. Analiza është shumë saktë. Marrim aleancën që ju thatë, që u krijua 2005 në 2007 e gjysmë janë vitet e qeverisë më të mira tani. Marrim deri në 2008 e gjysmë. Jo, deri sa deri me gërdec. 2008. Marrim 2011-ën. Marrim 2011-ën. Ishin bashk PD-ja dhe LSI-ja dhe në pushtet. Dhe unë t'jap me studim të saktë që kam bërë vet. 2009-2013. Jo, po marr 2011-ën zgjedhjet lokale. Ne ishim bashkë. Zgjedhjet lokale, po, që në rastin më të mirë. Kjo është e vërtetë. Në rastin më të mirë kur kandidati për kishte LSI-së. 10% të votave të PD-s nuk shkonin ke kandidati. Dhe e njëjta gjë si mesatare, diku shkon edhe 20%. Po shkon ka qenë Durim Hushi në Elbasan, një burr i shkëlqyer. Doli me 7000 vota minus e ishte LSI-s. 7000 vota minus. Ishte burr i shkëlqyer. 7000 vota minus. Tashi është bër për Rahmet, si thonin fjalë, po. Nuk e dija që këndrorjet, po 7000 vota minus. Edhe në Tiranë, po jap rezultatin e Tiranës, që u duk si më spektakolari. Që u mobilizua gjithë PD-ja. Gjithë PD-ja. Po marrim prap 10% po ju jap, si fakt. Shifni rezultatin e kandidatëve. Ishte kokë më kokë. Me 10 plus minus, unë da me 100. 1800 vota i mori komunisti. Ato vetëm vota... Si Miloshe, ato vetëm vota djathas mund t'jenë. Atëre, ne, me kandidat, me kandidat, me kandidat, shifë se është rezultate, me kandidat, pas kemi qënë 0,7% minus me kandidat. Se ishën 250 vota, munguan 1800. Në Këshill Bashkiak, kemi fituar me një këshilltar më shumë. Kemi qenë 0,7% më shumë. Pra, prap, 10 dhe ishin sa? 18.000 vota ka marrë LSI-ja. 1800 vota të mungojnë këtu, se i ka marrë Ysni Miloshi. Pra ka pas vot të majtë, që ka shku ke Ysni Miloshi, dhe ke LSI-ja me PD-n si koalicion. Por nuk ka ardhë ke Lulzim Basha. Edhe në Tiranë, që është vota më politike, përsëri 10% e votës LSI-s me kandidatin e PD-s nuk ka shkuar. Kjo nuk do të thotë një votë që është e vështirë të blehet. Nuk blihet në Tiranë vota. Flasim realisht tani, është shumë neutrale, shumë distante vota në Tiranë, se kupton, unë se dikush banon në pallat. Ti hyn në ascensor e di për vizitore, ai shkomshiu përball. Pra, ato seksioneve e din. 10% e votës si mesatare nuk ka shkuar ke kandidati kur ai qeni PD-s, kur nga votat e PD-s, e LSI-s ose ana sjelltas nga PD-s. Pra ky koalicion, kjo martesë nuk funksionon. Përkundrazi, kur ka qenë PS plus LSI, votat ka shuar po thuajse absolutisht te kandidati pavarësisht mirë ishte LSI apo PS. Sigurisht, sepse dy ideologji. Pra kur nuk funksionoi në pushtet politik, kur nuk funksionoi në pushtet. Themi Meta me Berishën ka qenë armiq politik më të tërshëm sa Berisha me Rama. Dhe bashkëpunëtor politik shumë të tërshëm. Dhe bashkëpunëtor politik shumë të tërshëm. Të paktën nga 95-a që e di unë. Po kam thënë rregullisht me ekranin. E di ku e ke fjalën, por nuk është ashtu, sepse ishte pesha e rëndësishme e Ramës. Dhe një gjë, dakord që ishte aleancat fluide të tjera ishin aleanca që i bën çdo lloj maxherance. Por bashkëpunimi tyre ka qenë i hershëm, është qenë 95, kur Nano që diku tjetër jon politik. Po pra kishim burg. Po. Aty filloi, po sepse pikërisht pse Nano kishte atë status, Meta kishte luksin që edhe bashkëpunonte me Partinë Demokratike. Gjithsesi të kthemi këto kandidaturat, unë sot PD-n e shoh më të frustruar në raport me Metën, sepse ajo që tha ti në 2009-ën
Fala atyre ne shijuam një mandat dytë, ose të shkonim zgjedhjet parakoshme, që nuk dihet si vinin. Sot demokratët janë shumë të natosur me faktin që metën 13-ën Igor Balt dhe nga 4 deputet vajti 19. Ai shkoi në punë e tij naturaliste. Po punë e tij, po demokratët e kanë vuajtur këtë fakt. Bardi, domethënë, a kanë Zaloshnja ka bërë një studim dhe tregon që 10% e votës lëviz, në sensin që trashëgimtarët e të majtëve 10% e tyre votojnë djathtas. Mirë po. E njëjta gjë ndodh edhe me të djathtën. Trashëgimtarët e të djathtës 10% e tyre votojnë majtën. Kjo të jam në një farë mënyrë një mungesë shpresë që mund të ndrojë ndonjëherë rotacioni që e djathta të vijë realisht të ketë vota më tepër se sa e majta. Domethënë të paktën për një edhe për një 12 vjeçar ose 16 vjeçar tjetër. Si e shikon ti që mund të ngrihet e djathta? Ëh? Do bëj një analizë, do më japësh vetëm 3-4 fjalë më tepër para se të dalë kjo përgjigje. Në Shqipëri kanë ndodhur dy anomali. Anomalia e parë ka qenë që demokracia nuk erdhi si kërkesë e shoqërisë. Erdhi si negocim. Unë kam trajtuar e quaj demokraci të negociuar. Entourazhi i reshit 2, 3, 4 të pushtetit negocioi me Ramizalin tranzicionin dhe negocioi lëvizjen e popullit. Populli që e më përpara sa këta intelektualet që sot pretendojnë se sollin demokracinë. Ja kam thënë edhe atyre në ballë në emision, nuk e ftua ty Ramizalin dhe ti të kërkonit llogari. Ju thriti Ramizalia dhe tha folni. Që këtu është përmbysgjë. Është negociuar. Incizimi i fundit i bisedës Azemi ndjes pas Berisha, Salish Jaku ndjes pas Edi Rama, ti kupton që ata në janar të 91-shit i qajnë hallin akoma Ramizalis. Flasin për luftë kundër burokracisë. Niveli politik zero. Krahasuar me popullin që bërtiste në rrugën Veritler, në Kavaj ishte vrarë tjetri. Ndodhë ambasadat? Si ndodhë ambasadat, 5.000 shpjetra njërës ishë kënikur. Grushti i pari mafi që në ambasadat? Dhe këta akoma thot, Berisha aty thot, nuk e tim ta, se që kam bishpatu la Ramizi. Kur më një anarë, dhe bërë kretari partiz tjetër? Që pun ke ti me burokracinë e këti tjetërit? Në këtonë se që në nivelli politik? Dhe këta janë duke negociuar. Kjo është e para. E dyta, për faktin që pati një moment revanshizmi duhet pranuar kjo në 92-shin, i frymzuar nga Berisha kryesisht, Partia Socialiste që normalisht e punës e do duhet ishe shpërbër, nuk u shpërbër. U kompaksua, duke marrë presionin. Dërojemi dhe u kompaksua. Dhe pasaj një dhe gjithë ndodhi me... Dhe Berisha e mori pushtetit me një parull të që endë të sarohet, të bashkëfejtor dhe bashkëvlerë. Po, nuk ndodhi kjo. Ajo e zbuti. Po, pasaj u kompaksua. Ajo e bëri pasaj, kur filloj të... U kompaksua, flasim realisht. Kjo është analiza e historisë politike që ka ndodhur në të 30 vjetë. Në 97-ën, do duhet ishe shpërbër PD-ja, si logikë, në basë asaj 4 ure, që e mori shtetin dhe elshojnë tokë. Si që ndodhim me gjitha forcat e djathta. Do të ndërshlapin që jemi një popull deformuar politikisht. Dhe ne vazhdojmë akoma çfarë? Ne vazhdojmë akoma ndarën e luftës dytë botërore. Ka qenë gjyshi partizan, babi drejtor, unë socialist. Ka qenë gjyshi ballist, babi minator, unë demokrat. Babi tani të bëri pyetjen që si ndron kjo? Kjo do ndroj në momentin që mbyllet cikli i demokracisë negociuar. Ciklin e demokracisë negociuar e mbyll Berisha në të djathtën. Me ikjen e Berishës autoritetit dhe nuk është. Si ke Berisha më? Do iki. Do të ta marr zoti dikur. Nuk po flas për të, po do ikë se s'bën. Do ikë se s'bën. Rrugë jemi ku lindet ikë vdes. Do ikë se s'bën. Sa më vonë aq më tepër dëm ndaj PD-s, sepse do duhet të rilind një forcë re, një PD e re, do duhet të ringrihet. Kjo do ringrihet mbi kapërcimin e paradigmës vjetër. Paradigma e vjetër që ti ke qenë ky, ti ke qenë ai, është e mbaruar. Ora un kam qenë i persekutuar, me gjysh pushkatuar, me gjithë fisin në burgje në internime. Ç'lidhe ka të flas sot? Si që letë një kolegi ime, akoma vazhdo vetëm spash dhe blog di, ka që në gjithë dy fjalli di, dy fjalli di, jo dy fjalli, pejtë dy fjalli. Me këtë do vazhdo është jetosh politikë 32 vjetë mërapa? Ja, nuk ka se... Po dhe një pijim që ka lindur në majtë e 90-ës, që do të flasi mua për të përndjekur, dhe du t'ishtë e zënë vëndin tim sot. Apo do të flasi për gjyshin që na i kanë vrarë dhe pronat që na i kanë marë? I ktheu pronat për dheja, kjo e djathta? Jo. I kompensojt për ndjekur? Jo, na i dhajet i rama, to. Para, tu ishtë turbi mafë. Është shkërmoqur. Në e dhajë tira. Është shkërmoqur morali të djathës që mori Sali Berisha me vete. A i e mban, jo se është i zoti, po sepse ka gjitha veglat për të majtë pushtet. Sepse demokracia negociuar ka ardhur sepse ne vazhdojmë të jemi sistemi mbyllur politik. Me sistem me akses kufizuar. Nuk ka akses gjithë kushke pushteti. Nuk kishte akses kone diktaturës gjithë kushke pushteti. Duhet ishte aty afër te komiteti qendror ose rrotull që nesër të nxirrnin këtë takimin me Ramizalin, të bëje 3 intervista dhe 2 shkrime, 2 herë në tribun dhe bëheshe politikan. Sot aksesin e ka të kufizuar Sali Berisha dhe Edi Rama në gradën tjetër. Si?
të merë Sali Berisha nga idiot i lindur të bën ministër. Të gjithë njerëzit shohin seriozisht, thonë, "Ky është ministër." Të merë Rama, unë gjysmën e ministrisë nuk e njoh, ministrave nuk e njoh Rama. Të betohem, nuk gënjej dhe nuk e kam për t'i fyer, nuk i njoh. Jo. Ngatroj emrin me fytyrën. Shto edhe këtë. Edhe mund t'i njohësh, po kryesisht i njeh nga memet. Po. I thash një kolegu, po do t'i përmend koleg socialist, që me cilin debatoj shpesh nëpër ekrane, do i thash, "Mor zotëri, unë e di ç'a beson dhe nuk beson ti." Siç folëm që parë bashkë. Po nuk e di ç'a mendon ministri e financave. Mund të jetë grua e shkëlqyer e zonja këtu ose çfarë, nuk e di. Unë s'kam parë kur të ketë një debat politik. Unë nga unë kujtoja se. Atëherë ç'është kjo? Si lloj si Berisha dhe Rama, merr anzir kosovare. Cila? Kjo e rinis. Ai kam Bora Mugaqi. Jo, është nga Bora ka qenë e kosovare, më duket. Ja, shikon nga trum, nuk di emrin. Jo, si di emrin. Jo, nuk është kosovare. Bora Mugaqi nuk është kosovare. A pra? Jo, nuk është kosovare. A shqiptare. Unë e di për kosovare, unë kam mbaruar me mesatare 10 edhe të mesme këtu. Po, mbas sa kosh, mbas sa kosh që ka studiuar në Tiranë, këtu ku ka bërë jetën këtu. Njëri hyn në politikë që të arrijë suksesin të drejtoj një fushë caktuar, mos gjithë politikën. Po pak në një fushë caktuar. Ta e nisin nga ministër, sepse të merr ai nga zero dhe të ngren. Dhe ky është sistem me qasje të kufizuar, një lloj si diktatura. Vetëm se është ndarë në 2-3 aksese. Baj mënd një pedagog. 2-3-2, jo një derë vetëm. I si Velim Ullaraj, më jenë në jetë e planifikim industrial. Një burë shumë i zotit, cili kisha ardhur nga baza dhe do më thënë e ifte bazën. Dhe i në tha dikur, shikoni, kini pare së diska, juve që mbaroni me 10, mund të rini gjithë jetën ekonomisë dhe do bëhet drejtor një që është me 5. Sepse të punosh drejtor i një ndërmarje duhet të jesh i të 99-ave. Më kupton, duhet të dish të flasësh me njerëzit, të organizosh, të organizosh, dhe këtë nuk ja u mësoj do të unë dhe s'kanë për t'ja u mësuar në shkollë. Dhe se arroj kur, e tillë është edhe politika. Në më thonë, në qofë se ti do t'jesh politikan, kjo Bora ka mbaruar me 10, po s'bën më vlasë, sa herë del, bën gropa. Më kupton, ndërko, ti duhet të jesh njeri që i cili je i lidhur me masën, ditë ju flasësh njerëve, ditë ju masësh pulsin, ditë ju... Vim të Ilir Meta, a mendon ti që funksionon, sepse unë i shikoj edhe 82, ka nga njëherë momente ngërqit, Berisha dita fshej, Meta nuk e fshej, nuk dita fshej momentin e ngërqit, skërmitin e dhëmbë. Unë edhe në analizën fundit që kam shkruar, okay, e përmënda këtë, sepse fillimi i fjalimeve të Partisë Demokratike me Belind Kliqin, pa më rritur Ilir Meta, unë e shikoj, janë ato detajt që kupton se si janë marrëdhëniet aty. Mesazhet e protokollit. Kur e drejtonte LSI-n, Monika Kryemadhi toleroi shumë në thojza. Nisë fjalimet Basha, mbaronte Basha dhe në një funksionari Partisë Demokratike ose në një panjohur i ri e re dhe kaq. Dhe nuk mande fjalim Monika Kryemadhi dhe askush. Ilir Meta është tjetër sjellje. Ilir Meta nuk është sikur është. Ilir Meta o është o nuk është. Kështu që besoj që në këtë drejtim pesha e rëndesës së Partisë Lirisë, se tani ata kanë ndryruar dhe emrin, është shumë herë më e madhe se sa përpara, se sa Ilir Meta mos ishte kur nuk ishte aty. Fakti që Partia e Lirisë ka disa probleme, sepse shumë figurat saj nuk janë më aty, dhe ky është një problem jo i vogël. Është brezi i tretë i figurave që po ndron Partia e Lirisë. Shikoj figurat e reja, sepse ishte Gjufi, Klosi, Legisi, një ikën ata. Erdhën të tjerë, ikën dhe ata. Ikën dhe ata, ikën dhe ata. Dhe sot, kjo mungon, por Ilir Meta e një mirë politikën. Dhe është si ai drejtori ndërmarrjes që the ti që nuk e ka mësuar dikush atë, ka bërë beteja, ka bërë beteja. Ilir Meta, unë di, kur formoj LSI-n që dilte në teren dhe shkonin tre kandidatë, për shumë nga formin tre kandidatë. Ky s'bën se s'është i masave, ky tret i bën. Domethënë këtë më bini se do ta të bisedoj me të mbas se bëhet i LSI-s. Domethënë e njeh terrenin, nuk është makinë elektorale, në kuptim, po unë mendoj që ideologjikisht mungesa e ideologjisë e bën Partinë e Lirisë që të shfryhet. Domethënë po të vazhdonte të rrinte Monika do ishte xhëruar fare, do kishte dalë nga loja. Qenia e Metës mund ta bëjë që të mbajë një bërtham. Kishte më shumë pritshmëri. Unë personalisht prisja më shumë sepse shikoj mungesën e figurave. Një parti ose më saktë partia e tretë, pse e bëri këmbën e tretë të Perustis Ilir Meta? Pikërisht me këto që ju that, sepse
flisë me ta, ishte ai, por ne kishim të paktën edhe minimumi dhe 10 figura të tjera. Tani kanë qenë figura të larta, Plum Gjufi është një figurë shumë e lartë e nivelit intelektual sot. Apo dhe personazhe të tjera dhe kanë një Legisi, një socialist i thekur. Por Nasib Naci ishte një rezervuar votash, Nasib Naci ishte rezervuar votash, nuk e ke sot. Të cilat i çojtë e kuptoj çfarë ishte rezervuar votash. Po në Berat e kishte qarkun e vet, ishte kryeqyteti LSI-s qarku Beratit. Sot edhe në Skrapar ti nuk e ke sigurt. Jo më, kështu që ka. Jo, ka fiton socialistë. Ka shumë probleme këtë drejtim dhe unë nuk po shikoj disa figura që me të vërtetë ta marrin të japin tonin në Partisë së Re. Po me Berishën, okay, nuk është aleancë natyrale, po aleancë nga halli. E shikon dhe a do vazhdoj gjatë? E kanë thënë në nëzë tani njerëzit afër shumë afër Berishës, që të vetmi në armik politik të e majta që respektoni, kur bën atë aleancën e fafshën, ishte Ilir Meta. Sepse, kur shante Berisha Ilir Metën, kur akuzonte, me të njëtë monedhe a këthente Ilir Meta, dhe me të njëtë dhe ata kryuan respektit, dhe unë, kur armisht kanë respekt për njeri tjetërin. Deri këtu është. Pasaj pjesa pasaj tjetër, kur vazhdojnë ndarja për shtetit, aty kanë probleme pasaj. Nuk duket se Berisha ka ndë një dashuri për Metën. Meta edhe... Ani, dashuri për armik, i dashur armik është tjetë gjë dhe i dashur mik është tjetë gjë. Ata e ndajo, i dashur armik. Mendo një rëshqitje në një moment Metës të një aliancë me Ramën, sepse Rama po ja kërkoj kimia e pushtetit e bën. Unë them të ardhmen e asaj që ndodhë në politikë, është mendimi im, do varet shumë nga ambasadoriri Amerikanë për të parë që ndrimin e Shtetë Bashkuat Amerikës ndaj aktorëve politikë në Shqipëri. Kosel Ançik është njohës shumë i mirë i politikës shqiptare, ka qenë këtu në ambasadë 95-97, ka qenë Moskë dhe e njohë shumë mirë lindjen dhe çështjet e Moskës. Si do jetë raporti i Shtetëve të Bashkuara të Amerikës, momenti që ai do vijë, ai ishte nominuar tani dhe kalon në komision, besoj kjo do jetë punë shumë të themi muajsh, është punë javësh, raporti me Berishën, sepse ai thot guvernator, ambasadores. A do t'i thot Konstelaçi guvernator? Kjo është pyetja. Që Berosha nuk mban më frena. Do t'i thot dhe këti guvernator? Po jo, se bie teza e saj që kjo bën politikë personale. A i sa të vi direkt do i thot guvernator? Sa njerëz ju ka thën Berisha të sa teza i ka rënë Berishës. Po mirë, pa, aty është dëmtuar. Po prandaj ka arritur te 20%. Si do jetë raporti i ti me E filloi qysh me atë që tha Kadilli. Pra si do jetë raporti ti me Ramën, a do ndryshoj qëndrimi i Shtetit Bashkuar të Amerikës me këtë skandal që ndodhi me Ramën? Dhe si do jetë raporti ti nominalisht edhe me Ilir Metën? Unë këtu e shikoj të ardhmen e politikës shqiptare se si do jetë e ardhmja. Pastaj po ti Kadill. Unë shoh një Nuk e shoh kë ambasadori, sepse ambasadori do jetë letër lakmusi. Ambasadori do të shëtë bashkëpunëtarët e Amerikës. Letër lakmusi për të parë nëse ka apo jo në një ndryshim në mënyrë më të dukshme, po në thelb çfarë shoh, çfarë perceptoj. Perceptoj që Rama nuk e ka të lehtë historinë me agjendën e FBI-s, sepse promovimi i fortë i kësaj ngjarje në mediat botërore, mbajtja gjallë edhe me prezencën e Ramës në përshkrime, nuk është e pa sponsorizuar. Agent të FBI-s që... Republikanët e sponsorizojnë. Jo, New York Times është republikanëve, Mother Jones nuk është republikanëve, janë edhe majtas. Ka një kalimi i oqeanit, shkrime në Europë, në Angli, për të njëjtën temë, tregojnë që Rama është në një presion të madh, gati izolues në ndërkombëtarët. Ke edhe dhënien e azilit politik lladhës, i cili është një mesazh italian shumë i qartë. Edhe ai është një mesazh, por shiko, ne kemi një Jo, është më tepër, unë e shoh më tepër në marrëdhënie dypalçe Itali-Shqipëri. Megjithatë, të rim ke kjo. Ramën unë e shoh nën presion shumë të madh, në gati një lloj izolimi. Arsye pse i vjen ky izolim ndërkombëtar ose është pothuajse izoluar, nuk di ta them për masën, janë të ndryshme, por besoj fakti që reforma drejtësi ka dështuar përgjegjësinë sot mund t'ia kërkosh më opozitës ose t'ia kërkosh majorancës ose mos sukseset e reformës drejtësi. Kam idenë që duhet t'ia kërkosh ambasadës amerikane. Un po them si e gjykoj unë nga analiza që bëj. Unë zënjen e ti me jurikime e shikoj, ti thosha, më falë, po keni gatuar një mutë dy herë, një herë me plepat e një herë me këtë, ta shti në leni të fusim dhe neve hundët. Kam dyshime që presioni i Ramës mbis pak ka qenë më i madh. Ishte gati evidente gara me dy kandidatura. Nësë kishte DNI ambasada thonë ju? Po kam edhe këtë, kjo është izolimi. Nga kjo vinë izolimi. Bardi, Kraja dhe Dumani,
janë njëta gjë. Ishte kryetar, tjetër një kryetar, tash i tjetri kaloi kryetar. Nuk është thjesht një individ, është e gjithë struktura. Jo, po e kam vafin, presioni i tij unë e kuptoj Ramën. Në dakord, më keni arrestuar 3-4 përfaqësues të mi, po nga krahu tjetër, sepse unë vi në pushtet duke premtuar drejtësi dhe bëj vrimë në ujë, dhe ju nuk më lëvizni, po më godisni mua. Okej, duhet goditur korrupsioni që është prezant mbi të patë, mbi gjitha. Jam dakord. Sepse ne kemi futur në burg, po ish kryeministër, ish ministër. Nuk kemi futur në burg ministër. Vetëm tani në këto vite të fundit luftohet me atë që është në pushtet. Kjo është arsye. Unë analizoj që ka një izolim të tij. A është i vërtetë apo mund të jem unë gabim? Gjë që mund të çojë në onë ndryshim të sjelljes së Ramës ose edhe në largimin e Ramës. Por kjo nuk do të thotë se vjen në avantazh të opozitës. Kjo është ideja, kush do bëj? Para analogji po ju kujtoj 98-ën. Majko, fatos nan, ka pasur lidhje prodhon plot Majko e Majkesha. Po ke filluar Majko, e kishte thënë, nuk do të thë. Jo Majko si individ, mos kërkoni individin. Mos kërkoni filluar Artan Lamen. Mos kërkoni individin. Unë nuk kërkoj individin këtë rast. Unë shoh shëruar goja. Unë shoh zgjidhjen e problemit. Po, shoh problematikën të Artan Lamen, më fal. Unë shoh zgjidhjen e problemit që nëse Rama do presohet derisa mos e mbyll mandatin, kjo do nuk do të jetë në favor të opozitës, do jetë prap një riciklim dhe një rigjenerim brenda të Majkës. Siç ka ndodhur në 98-ën, se nuk i ku vetë nuk erdhi Majko, erdhi Meta. Majko ishte ndryshe, deri një vit erdhi Meta, pra ishte një cikël politik krejt tjetër. Në problemi dhe, është që Rama e ka. Natko u pompua dhe Rama në politikë. Rama e ka lënë tokë të Diegun mbrapa, ëh, për sa i përket politikanëve trashëgimtar, nuk ishte Fatostano. Nuk e di, po brenda Partisë Socialiste prap ka kualitete dhe ekzistojnë të fshehura ose të ndrydhura, mos të fshehura, potenciale politike. Nuk do të them emra se i bie që të promovojë njërës, po po jam ka... themi një ne promovohet vetë, ai është Erion Braçi për shembull, ti është opozitar i më i madh brenda Partisë Socialiste. Tani kjo parti do edhe një çik të gjatë. Zona e parë operative. Esencat e forta arrin në të vogla. Zona e parë operative do edhe një çik të gjatë. Po dy të parët si ka pas gjatë. Meta s'ka qenë gjatë. Mike ai Nano s'ka qenë gjatë. Një gjatë si ka qenë. Kishte ata kryesorë dhe ne kemi të gjatë. Edhe Basha ishte gjatë edhe Berisha. Është mua më ka thënë Daud Gumeni, është populli i cili do të gjatë të gjithsesi për te batutës. Për te batutës uroj që mos na vi Taulan Balla. Dhe ti mendon që njerëzim të Ramës e shef në presion, edhe unë e shof në presion, po unë nuk e shof të ketë një statur në gjëndje që të zëvënsoj Ramën dhe një kosisht të përbaloj edhe Berishën, përba, që është a i ka buar. Se vërtet erdi Majkoja, po Majkoja bashkë me Meta. Ja, mund këtu tha. Jo, po ishte dhe Meta mbrapa, mos arrojmë që Meta ishte fuqim mbrapa. Bile, për të parë, kryeministër, kërësoj që Majko me Metën. Për të parë, Majko me Metën. Majko me Metën. Unë nuk e parashikoj që Rama të rëzohet, të largohet, të jep dorëheqjen, të presionohet, sepse ideja është t'i thot Amerika që i jep dorëheqjen, po trash, dhe më thënë, këshu, nuk ndodhë kjo gjë. Mund të shkojmë edhe si të çon vendin në djegje si Berisha, në 97. Në djegje nuk e çon, po çon PS-n në djegje. Jep, do të thonë dorë, nëse do jap dorë, do shkojnë vendi në zgjedhje parakoshme. Në qoftë se, gjë që edhe ky opsion është shumë i vogël. Kjo që nuk e shikoi Rama, Rama ka për zhvyer këtë situatë. Duket në presion, duket i friksuar, fakti që ai nuk përballet, që ai e ka talent për balljen, debatin për çdo gjë ai doli. Kam idenë që nuk përballet sepse nuk e di çka ka dosja brenda. Kjo është problemi, edhe unë këtë besoj. Është ai njeriu. Atëre ka frikë. Po. Se kur ti nuk e di se ti kur s'ke bërë gjë, thua ç'a do të ketë dosje. Që ai pa bërë gjë nuk ka ndërtuar, kjo nuk diskutohet. Puna është aka. Ti mos abuzojmë tani. Jo, nuk dim edhe një gjë tjetër, nuk dim çka ka folur Neza, ja? Sa mund të ketë folur të vetat, po mund të ketë edhe shtuar. Edhe gjithë kjo është deri 18 kur ka qenë ai në detyrë, sepse pastaj ka qenë person privat, s'ka lidhje fare. Po edhe se ka takuar Rama mbasi ka ikur nga detyra. E ka takuar vetëm një herë kur ka qenë drejt në New York. Po mirë, drejt takuar. E pra, kur ka takuar. Po nuk e ka pritur më në funksion zyrtar ose a mund të ketë bërë punë. Kjo nuk dihet, po gjithsesi dyshimi nuk është, kam idenë që strategjia e Ramës nuk është se vetëm Rama e di çka thën, por nuk e di a e din amerikanët. Ka frikë edhe se mos Neza vet për të lësuar pozitën i ka futur edhe ndonjë sipër. Thjesht një hipotezë, nëse ka qenë në përgjim ai zotëria, edhe mbasi ka ikur, se duket që ka qenë në përgjim. Nëse ka qenë në përgjim ai mund të ketë komunikuar gjëra krejt të tjera që këti nuk i ka dalë. Nga tusit e kësaj çështje që ishte bashkëpunëtori i tij në FBI, përdori fjalën thjesht ai u bë i pangopur. Për McGonagall. Thjesht u bë i pangopur. Kjo këtë një nga gazetat nuk e di. Gjithsesi ta shohim nga aspekti politik, unë mendoj që Rama është drejt një izolimi për 1 milion arsye. E majta
është ende ka forcën e pushtetit dhe rigjenerimin e ka më tepër traditë se ne. Ne kemi hyrë në spirale zbritëse dhe është si gjyle në këmbë Berisha dhe nuk do që ta çliroj PD-n, nuk i dhimbset më PD-ja, nuk do ta çliroj. Është ajo PD-ja 97 mbrapa e cila është më shumë e tij se sa PD-ja që ne ndim në kuptimin ideal të kësaj fjale. Si ka mundësi mbarë dhe mendon këtu, u ringrit nga 97 PD apo idealizmi në atë kohë ishte më i madh? Ne kemi përjetuar, un kam qenë vet nga mbështetësit më të zjarrt ndoshta në atë kohë të Berishës dhe kam marr pjesë aktive në gjithë opozitën asaj kohe. Por ne besonim që u thye drejta historike e të djathës për të vazhduar për të qeverisur. Ata që deri në 92-shin ishin Partia Komuniste, nuk kishin fituar ende moralisht të drejtën historike për të qeverisur. E para, e dyta, rënja me përmbysje me armë, pothuajse, i jep gjithmonë tjetrit të drejtën të mbrohet, ta ndjejë si padrejtësi, jo si një rënje prej një procesi elektoral. Këto dyja. Dhe Berishën ishte i panjollosur, kështu që president, ja faturoi gjitha Tretan Sheut si kryetar partie, Meksit dhe gjithë qeveris, i hoqi qafe, i queti karigëthyer dhe erdhi si njeriu që unë s'dija gjë. Këtë unë ta besoj një herë kur ke qenë president dhe ke pas kryeministër. Po herën e dytë kur ke qenë vetë kryeministër, nuk ka njerëz ta besoj. Në qoftë se ti si qeveri ke pasur korrupsion, ka qenë jotja. Pse unë i them, nuk i them i korruptuar ministër, unë i them qeveria Ramës është e korruptuar. E morë, do ta marrë faturën Rama. E dyta, dështime në reforma të ndryshme, po marr vetëm arsimin. Ne bëm leshë li arsimin. Të vinte turp që kishte diplom, thoshe që jam me diplom. Si erdhi puna me diploma që priteshin si letra karamelesh. Koha e dy dopjeve ishte. Tamam, do të dy dopjeve të kafe në jashtë. Dhe në qoftë se ne flasim për dështime, ora këta njerëz dështuan dhe qeveria jote dështoi më zotrit. Ti s'mund, në qoftë se ke konsum, ti e ke konsumin, se kam unë. Nuk e ka ai që ka qenë qeveri, apo ai që ka qenë ministër, nuk e ka gjithë partia. Prandaj njeriu që ka përgjegjësit ikën që kusuret e tia, korupcionin, dështimin, konsumin, mos e mbaj gurmë mbi qafë partisë. Land, shikon një izolim ndërkombëtar të Ramës, të paktën të ngjashëm me atë që pati Berisha 2011-2013? Ja, nuk e shikoj, do të thënë izolim, do të thënë fuqia e Ramës thjesht nga kjo frikë kuptoi që është dobësuar. Rama ishte gjithë pushtetshëm dhe kemi thënë dhe ty tani, në momentin që i politikan shqiptar merë dhe grumullohë shumë pushtet, atër fillon rënja e ti, rënja politike. Është një regull i pashkruar. Berisha, ku kështë më të forë se Berisha në 96-ën? Ranë në 97-ën. Ku kështë më të forë se Ilir Meta në 2001-ën? Fitoj dhe zgjedhjet, ishe kryeministër, ranë në 2002-ën, janarë 2002-ën. Ku kështë më të forë se Fatosna në 2004-2005, që filloj i mori gjitha, ranë në 2005-ën. Pra dhe kjo do birë? Do dhe, edhe, jo, një sekundë, por nuk kanë ranë. Të gjithë këta nuk kanë rënë duke riciklur atë të 97-ës që zgjidhet parakoshme. Fjala zgjidhet parakoshme nuk përdoret më në Shqipëri. Dhe Rama ka një avantazh që mund ta çojë thotë unë ja do rëgjë, mund të çoj vendin zgjidhet parakoshme, se si do zgjidhet kjo, unë nuk e di. Por nuk e shikoj që Rama të ketë në PS në një rival siç kishte Nano Metën dhe Majkun me 34 vota, mos e harrojmë. Me 34 vota Majku do ishte sot ai i pari Partisë Socialiste. Dhe do rëqen si kryeministër sepse humbi garë me Fatosnanën Partinë Socialiste me 34 vota në Këshillin Kombëtar, në Këshillin Drejtues dhe kjo është gara më demokratike e politikës shqiptare në këto 33 vjet. Megjithatë, bardh unë mendoj që Rama, domethënë nuk e ka çuar vendin në zgjedhjet parakohshme, edhe atëherë kur ka pasur dorë që ta shkatroj kundërshtarin, sepse e ka parë që kundërshtari ka qenë cop-cop dhe vajta në zgjedhjet parakohshme ishte vetëm një formalitet. Kështu që me sistemin aktual, vetëm Rama mund ta çoj vendin në zgjedhje. Nuk shkon në zgjedhje, nuk thashë që do shkojë në zgjedhje, unë them që do të tërhiqet. Unë mendoj që mund mos e mbyll mandatin, do të tërhiqet. Dhe do t'i hap rrugë dikujt tjetër. E mendon këtë në kapacitetet e Ramës? Po. Ju kujtoj një shpreh të Ramës, nuk do t'i bëj lëvdat e Ramës, ani ka thënë, unë nuk do iki kur të thoni ju, do iki kur dua vet. Fal presionin ndërkombëtar thotë, se Partia Demokratike nuk e heqë Ramën Partia Demokratike, këtë duhet thënë. Po. E pra, se ndërkombëtar. Ramën nuk vjen në favorin tonë. Se do Partia Demokratike. Jo, fare. Mirë, presionin ndërkombëtar, pse kjo çështje tim po pra. Kam edhe në 2013-ën presionin ndërkombëtar e hoqi Berishën, ë? Domethënë ca kushte që ju vun. Nuk do t'i eksagjerojmë peshën atyre, por si kanë ardhur çështjet sot, po bëhet Rama mund mbijetoj, mendoj unë, më tepër prej si situatës geopolitike, sa prej zotësisë vetë.
në këtë moment. Situata geopolitike ndoshta nuk lejon tollovira të shumta, po në Ballkan, është Kosova, është Ukraina, aty më tani nuk e dim se do shkojë fati i kësaj stine deri në mars, ndaj fati i tyre. 24 rusët fillojnë një ofensivë tjetër, ndërkohë duket se kanë filluar që sot ofensivën masive, kanë goditur 12 qytete, domethënë, në mënyrë shumë agresive. Tha Vucic që do ketë një luftë të rreth. Ndërkohë shqetësimi i analizës ndërkombëtare është pikërisht për Serbinë, sepse armatosja, riarmatosja e Serbisë, marrja e mbrojtjeve kundrajrore S-300 edhe atyre kineze, të paktën nga ato që kam dëgjuar nga analistët kohët e fundit, pikërisht këtë thonë që mund të vijë lufta edhe në Ballkan. A mos harrojmë që Vučić nuk është se i ka të gjitha çelësat e kontrollit të Serbisë. Serbia ka edhe segmente, do më thonë, Balkani ka qenë fuqi baruti se ishte Serbia, fuqi baruti, nuk ka qenë nga neve fuqi baruti. Që gjithsesi, si situatë, nuk mendoj që favorizon, le themi, ata që janë filoperndimor edhe të certifikuar si njerëz që nuk fusin hundët. Se Rama është i certifikuar si një njeri që s'fut hundët. E vetëmja herë që ju kërkua Ramës ishte për të larguar kryeministrin e Maqedonisë që të bënte bashkë shqiptarë dhe Rama u treguai bindur, i thirrën në orë, në Pogradec, i bëri bashkë, i tha do votoni, edhe që e mori pasaj alianca, lëso të më i bashkë me Ali Ahmeti. Prandaj them që Rama është njëri i bindur dhe në këtë moment nuk ju duhet të lovia ndërkombëtare. Gjithsesi, mbetet e gjitha për të parë. Landi, një pyetje të fundit. Zgjedhjet lokale, si shikon? Këtë situatë që është partia demokratike, mua gati po më duket si 2019. Me dy kandidatë s'ke nevojë fare të bësh kalkulime, as sondazhe, as gjë. Si do fitoj partia demokratike? Marim Tiranën. Ka marrë Belit Kliçi 4000 vota brenda PD-s. Tani, me një kandidat tjetër, sepse kështu ka thënë Engele Dalibe, do ketë në çdo bashki dy kandidat, do thënë edhe kandidati zyrtar dhe ai i jo vulës, po themi, i foltorës, si do fitoj Partia Demokratike? Edhe në Shkodër, ne kemi bërë bisedë dhe ti kishe goxha informacione, në Shkodër rrezikohet, jo më pastaj në qytete të tjera. Ne do fitojmë Tiranën, thonë, edhe në Partia Demokratike. Dhe Tiranë, Durrës, Elbasan. Dhe Durrës dhe Elbasan. Po si do fitojmë? Si? Në Elbasan, unë e vlesoj shumë kandidaturën e Luciano Bocit, është me të vërtet kandidatura më e mirë, sepse ka profil të lartë politik, ka njohje, është djalë produkti i atij qyteti, ka qenë pjesë e universitetit, deri në mos gaboj zëvendës rektor. Mirë po është e pamjaftueshme kjo, në qoftë se ai do ketë një kandidat tjetër, Partisë Demokratike, po sigurisht ai do marrë vota, do të prishë punë. Të bashkuar dhe është në rrezik fitoria. Jo me dy kandidatë, kështu që në sigur të bën zgjedhje sot, Partia Demokratike humbet. Dhe humbet thellë. Jo humbet, po humbet thellë. Pse? Se është për çfarë, shumë thjesht. Jam bashkohem me këtë opinion. Për ty është pyetja para fundit, se kanë. Atëherë PD-ja kanë nënshkruar dorëzimin në zgjedhje sepse ka dalë nga misioni vet. Nuk është duke bërë opozitë. PD-ja është duke luftu kush është më i fortë mes dy copëve. Pra po bëjmë prapë luftë. Do përsëritet, do jetë një 6 mars biz që kush është numri 2, domethënë dhe ku, se diku mund dalë 2, njëri mund dalë 3 tjetri. Dhe ka dhe një sjellje kështu ambigue, kështu të dyfisht nga pjesa e Bashës. Disa prej tyre thonë mos dalim në garë, t'ia lëmë faturën Berishës. Këto janë marrëzi politike, sepse Berisha s'ka paguar ndonjë faturë, dhe s'ka ndërmend të paguajë ndonjë faturë tjetër kësaj rrade. Kush ka besuar që ndodh kjo, do të thonë nuk ka kuptuar pse ka hyrë në atë zanat. Në politik hyet për të qëndruar arsyeve. Do të qëndrojnë arsyet e vetyre kushdo që ka pas bindje pse ka marrë një vendim kur e kanë marrë 9 apo 10 shtator të vitit kaluar. Mendon se dikur do vinte ajo që the ti të paktën ky krau i Bashës që duket më pak fanatik, le të themi. Mendon që do vinte ajo që ke thënë ti dhe do thonë që po, ke të drejtë, gabuam. Kështu personalisht e thonë të dyja palët. Unë e dëgjoj dhe marrë të kompliment nga të dyja palët, po thonë pritë se ishe qik i parakoshëm. Unë nuk e, mu më shqetëson kjo në njerë, sepse nuk e kam bërë si një gjë personale. Natyrisht, kur unë hyra, unë e dija që nuk të fitoja. Të kesh dhe Berishën dhe Bashën për balë, unë e dija. Po e dija që i duheshin thënë sa të vërteta, sa do të hidhura, të cilat do ta bënin partinë të reflektonte. Bardh, kishe një shpresë që nesër Berisha, sepse unë e kam hasur edhe te kundërshtarët Berishës sot, po që kishin një lloj shpresë, thoshin që shiko, ky do ta marrë partinë e do thot pasaj të fitojë më i zot. Domethënë të
të konkuron të bardhi. Nuk e ke pasur të shpresë. Sinjor Biles, jo kam thënë kolegët mi që e thoshin, në brenda fraksionit tim një pjesë të tyre shkuan mas Berishës, mras fraksionit Iniciativa Demokratike IDE, jo kam thënë Berisha 78 vjeç nuk ka dal nga shpia për ju çuna, ka dal për veten e ti. Shumë drejt. U pendova, do të bëja një fëzë, s'ka më bo. Lësin, si e shikon në zgjedhjet lokale? Po, më ka çuditur fakti që nuk ka kandidat. Po, pra i ka liruar gjithë terenin. Kjo është një lloj dorëzimi, nuk është... A të shumë drejtëshuarje, apo ka dhe ajo frikë të ballafaqohet me elektoratin? Sepse, duke pasur disa bashki, ajo fitoi disa bashki shumë interesante, simpatike, Gjirokastra, Skrapari po e po, se ishe kryqytet, jo rast lufte, për dhe rast paqe për LSI në atë kohë. Dhe fakti që të këshillë bashkiak, po do të di popli kush është antar i këshillit bashkiak, popli do kush është kryetar bashkie, i zi thallin, ta një këshillit bashkiak. Vula! Kush është dhe firme dhe vullën? Që përse mund të më diska, ta edhe Berisha ka rezik mosu në zgjedhje, në që përse si japim vullën, do gjej një skuz, se më duken si ata dhe Meta dhe Berisha... Jo, i deklaroj që do futem si. Si ata njerëzit obez që nuk peshojnë se kanë frikë se u del sa të rëndjen. Sa peshojnë. Dhe nërsa Metat do të luem i gjë. Vota ke këshillat, trafikohet. Ma e për mua se më të dimoj nesër. Dhe duke rritur përqindje e votave në këshilla, do jetë steka që do vendosë nesër Berishës për listën e përbashkët të 2025-ës. Pra, unë ka marrë kaq përqind, kaq dua nga lista e sigurt. Ky është pazari. Një strategje tja. Të falenderoj. Shumë falenderit. Falenderit. Në isi, Toni. Falenderit juve që në ndoqët madhën e mirë.